horoskopi për ditën e sotme. Dashi, ajo që ka marrë jetë në sajtë të impulsivitetit tuaj do të përfundoj në të njëjtën mënyrë. Sforcohuni të jeni disi më racional në veprimet tuaja. Demi, sot mos shpresoni të arrini gjithçka që keni planifikuar, por nuk duhet mendoni për këtë arsye se nuk keni asnjë që ju mbështet. Keni shumë miq që ju përkrahin. Pinjakët, përgjatë gjithë ditës nuk do të mund të dallohet natyra jote e dyfisht në disa drejtime. Miqtë të afërmit do të kenë vështirësi të parashikojnë lëvizjet tuaja. Gaforia, nuk jeni persona që mërziten kollaj sepse e merrni jetën me shumë optimizëm. Sot edhe pse do të gjendeni vetëm, do të dini me se targetoheni. Luani, sot do të jeni mjaft posesiv dhe do të krijoni tensione të kota në një raport që është në fazë mjaft të vështirë. Mos e teproni sepse në fund do të mbeteni vetëm. Virgjëresha, ajo çka po ju duket e thjeshtë gjatë mesditës do të kthehet në diçka mjaft serioze. Mundohuni të gjeni momentin e përshtatshëm për të tërhequr. Peshorja, një i lindur i shenjës së binjakëve dhe një tjetër i shenjës së ujorit do të tregojnë mjaft interes ndaj jush dhe do t'ju qëndrojnë shumë pranë sot. Akrepi, mëngjesin e sotëm do t'ju ofrohet një mundësi e papritur, mos e çoni dëmt dhe do të keni një ditë paharrueshme që do ta kujtoni për një kohë të gjatë. Shigjetare, sot do të ndiheni mjaft mirë nëse çoheni shpejt dhe i vini punët në vij. Më pas do të keni gjithkohën në dispozicion për të relaksuar. Bricjapi, megjithëse po ju ofrohet shumë ndihmë, ju jeni mjaft krenare dhe nuk e pranoni. Në një moment të caktuar kur të keni nevojë, nuk do të keni asnjë pranë. Ujore, sot mos u përzjeni në debate të hapura nga të tjerët dhe mundohuni të qëndroni larg personave që ndjejnë një farzilie qarshi jush. Peshqit, do të vlerësoheni për aftësinë tuaj për të dëgjuar dhe për të kuptuar të tjerët. Gjithmonë dini të thoni ato që duhet në momentin që duhet.